Jori t'ju thyllami. Pse? Kështu si joni. Me s'ti dhami, tha. Para? Po, mu s'ti dhami, tha, qatë bëj? Si t'ja bëj, tha, du me ik dentist, si mund shkojt dentist në ta mu? Dini ashtë, tha. I dhashën, dhe me shkojt dentist, po, hup një proven, ju ik imuniteti, del në minim, eliminoash, shkon. Ka me nduar shtë dhvim prap, pa to. Ba, o, që si e kam, tha, i thash, po, rrje qetë me zeke si joni, thash, po, mirë, ti e mas kjo. Ti e mas kjo? Që është maskë? Jo maskë. Një të shkon të se ti duke si kështë si. Po, më jam femni nga tha, unë e du tha. Mi është përsa për vetë, ti kemë të syrë. Po, dhe të ti ka në në? I shohë që staja mora për se mojnë Big Brother. Ko të dihun më e ko të vetë ato të syrë? I ka të vëna, po i ka të syrë. I shohë të vetë. O, sapi. Po, s'kam fajë se i bëndë gjitha, që të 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 të